Përderisa James Berisha përmes fluturimeve të aeroplan në mbar botën vendosi që të lobizoj për Kosovën, një fotograf nga Kosova vendosi që në mënyrën e vet të kontriboj për zhvillimin dhe propagandimin e sportit kosovar në arenën ndërkombëtare. Është Blerim Uka I cili në ngjarje të ndryshme më të mëdha të sportit në botë ka arritur që të mbledh nënshkrimet e shumë personaliteteve, madje edhe të presidentit të FIFA-s, organizatë kjo që nuk e ka pranuar Kosovën. Blerim, mirë se erdhe. Një rrugë shumë e gjatë e Blerimit për të arritur deri te Sepp Blatter, Sir Alex Ferguson, Xavi, Iker Casillas e të tjerë e të tjerë. Shihen nga nënshkrimet që janë të buar. Si ju lindi ideja për një gjë të tillë? Po ideja ka lindur në fillim 2009, pas pavarësisë, që mi pushtet 2009-2010 dhe atëherë ishte përgatitja për kampionatin botëror. Dhe në kisha dëshirë të jemi pjesë e asaj ngjarje, dhe them se vështërësia më e madhe ka qenë atë në fillim, ku nuk kërkesha të bëhen anëtar në FIFA, për të marrë pjesën botërore, ata më kërkeshin të dërzoj dokumentin Federatën Serbe në Beograd, dhe them se ka shku për 5 muaj gjash procedura, në të rjesë unë bëhen anëtar si qytetari I Kosovës. Ishte kërkes të dërzoj më prane ka aplikime, për të aplikime si qytetar Serbi, jo, dukur erdi edhe akreditimi për të aprujmë vetëm të pranësh, pasisë e mundësi, po në mundësi të e minja të I tregu historinë që kemi kaluë, që s'kemi përbashkët atë zëmë të, në histori që kemi ka qenë në dhonshme dhe ku ma rrita, aje ka qenë vështërësia dhe për e atë e shëtë hujë se mu kanë hapur dyrës kanë problem. Shihet që nuk e problem pasi edhe në vitin 2010 në Johannesburg në kampionatin botëror në Afrikën e Jugut, madje pa ta kontrolluar fare as vizën, as akreditimin të liruan nga aeroportit. Ja, atëherë akreditimin e kom pasur dhe pasi kom fituar të drejtën, FIFA I pat përgatitur ato viza që ne pat ofruar, unë kom kontaktuar me departamentin e sigurisë së Afrikës Jugut dhe kom kërkuar se me pas probleme kur ti në Afrikë Jugut me pasaport Kosovës. Ata në fillim hezituan, por ne kisha disa shembuj të kaluar se disa shtete I kishin lejuar me hi me pasaport Kosovës, edhe pse se kanë njoftur, dhe Departamenti I Sigurisë së Afrikës Jugut ka kthyer përgjigje që s'është problem dhe them se në një farë forme detyrova Afrikën e Jugut ta njohë Kosovën. Po, detyrova dhe atëherë më thon dijen më mirë kanë çepër mua në atë moment se më them ka qenë vështërësia më e madhe Afrika, se tani duke në 3 muaj jam përgatit nga una financiare, thëmë se problemi më I madh për mua financimi, për shkak se unë jemi pavarur, një vepunësum dhe edhe në ambientin e të punësh një medium Kosovë është problem dhe për tësh. Por, falënderoj këtu sportin pasilin që momenti ku më takue ka hasin në mbështetje dhe Ministria Kulturë të ka posë sponsorët e tjerë, por kom arri kam qëndruar 3 javë, dhe ka marrë shumë për njëshme. Fanela që mbanë në bishkrimi dhe moton Kosovë dhe Young Europeans me flamurin e Kosovës dhe me nënshkrimet dëpërtoj edhe në ceremonin e shpallis e më të mirëve në topin e artë. Pam shumë personalitete, ma dje nuk munguan as këngëtarët. Dashura Gerard Piqué, Shakira është në mesin atyre që ka nënshkruar. Bie në sy një fotografi ku Sepp Blatter mbanë ma dje jo vetëm që nënshkroj vetë këtë fanel, mbanë fanelën teksa nënshkruan Shakira. Po, në vitin e kalumë këmë që janë kënë gjare, pas e këmë po që ambient e vend në qëfar pozitë e jëmë, që mundëm me marë nënshkrimi, më pregatit për vitit kalumë që të marë këtë nënshkrimi. Në atë moment, këmë më gafru Shakira e Blateri, kam kërku me hezitim, isha në mjesin e fëtë reporterve, dhe Shakira s'ka hezitu dhe ka orë, marë në shkrimin të një Sepp Blatter, prezidenti FIFA-s, numër një FIFA-s cilë nuk në një, e kam bajtur dhe në atë moment ka fillu e pak... Ja, shumë këtë fotografin, kjo është fotografia ku Sepp Blatter e mbanë fanelën? Duke në shkruar dhe tani kanë qenë e të tjere, Nxabi, Alex Ferguson, Beckenbauer e të tjere, gjithë kujnë e ku ma fruë, ma ka në mësin. Qoj shumë pluhur fakti që Xavi dhe Blatter në nënshkruan, sidomos në mediat serbe, u bërë një buje madhe, se si e pranuan. Madje rastin e Xavit e lidhen edhe me Katalunin. Po, unë I kom shikuar media serbe, pasin Cirilis nuk e di, po ishtë në disa cafërm që më treguen dhe ishtë në disa komente se
këta gjatë luftës në 98 kanë ndihmuar shumë Kosovën dhe kanë kokën e shqiptarët dhe këta duhet të ndahen. Ndërsa këshin shkrua si Zabi, nuk ka di që ka shkrua, për Zabi e një anglishtën dhe ka qenë mjaft, ja ku ma pru ma icën, ja ku më bajt dhe shkrimi është shumë i madhë që e kanë shumë e dëshirë. Qavi, teksa e në shkrua në këtë fanel, edhe se blatër e një anglishtën? Për se blatër e një anglishtën. Dhe në anglisht ju keni shkruar njihni Kosovën në UEFA dhe në FIFA. Është një shkrim shumë i madhë që vrejet dhe nuk mund të arsytohet se u pa apo nuk u pa. Po, na, në Serbi kemi po, në ata jenë shkak që s'mund në bom në antora, me gjithë ata munduhen se ato kanë reagu të një mose gjithë Serbia dhe kanë munduhet sa do pak me si disa komente, për me hjekat vëmendjen e modhe që ka postë. Ishe i pranishëm edhe në Wembley së fundi në finale në Ligës Kampionve, edhe atje nuk munguan shenjat, logot, rekuizitat e Kosovës. Në këtë qëllimi këti misioni që marë pjesë, në këtë qëllimi është sa do pak që të bëjone, që të vrejme e nasi shte që jemi, se ne jemi pjesë për botës, edhe ne ndim të liuajnë futbolës, të mëndonë në këtu në gjarët më, se gjitha që një kom qenë dhe kanë qenë gjarëje, që një hënë gjithë botën, në bjenë në sy Kosovë, se shteti di. A është vështirë blerim që të sigurosh për krajën e donatorve sa kuptojnë atë këtë situatë ashtë më tepër që po lobizon për shtetin tonë? Unë e thëmë vështirësia tash për mu më e modë është financimi. Në të të kërkaj shumë, ndërshas mund të pregaditëm qka do të bëja atje sa të reklamë i Kosovëm duke munduar të i pregaditi sponsorët. Shumë për këmë përkërë për familje dhe shosnija shumë i të sponsorëve duke një optur në sa do pak. Mundojmë të i bëjë reklamë ata që më të i mëjnë gazetën sport. Jam me pashpunëtëri i këtë vës në deritash me këtë dy mediu me këmë pashpunu, kjo është vështërësia me modë. Po me ndëj të jesh pjesë i këtë një nxarje. Në Vembli, vetëm më këmë qenë për i rajonit, se pasi, thëmë Afrika e jugë më kanë dihmosh në momenti ku të ndeshmësh me fijë për së ojëpjet, këtë qenë Afrikë jugët, po tash edhe këtë të kaluëmet, FIFA balën dërë vitin e kaluëm, është letë me dëpërtu e thëmë, zërë të rëndësish me për neve të kemë të kom prezencë, unë tash së kom problem, të kemë kërë më kemë mjesin me Zabin, se thëmë mjesin për i vitit 2014, këmë pas rast me fëllë, me të me pas apër, dhe nështë një tarë me ta për i shkonë mirë mi fëtue, një Zabin, një mjesin me orë kësup, dhe më këtë me mendja për të rëka një. Ashtu si qërdi Beckenbauer dhe Barezi së fundi. Beckenbauer, po. Cilë të jetë caku i blerimit për më tutje? Ta dëgjojnë edhe sponsorët, sigurisht ta dinë se ku do të orientuat? Po, caku tash në kupitu drejtën me konë Ligatë Olimpike Londra 2012. Akreditimin. Akreditimin, ku është një vëmendje modë, dukun 4 miliard njës do të shikojnë këtë sport, jenë 39 disiplina, mu ka dhamë drejta dhe tash së fundi merë aplikacionin me mbush për të përfunduar, nuk përgjë e Kosova, dhe një kom kontaktue që nuk mundu me mbush aplikacionin për shak që Kosova nuk është, dhe ata më ka përmëtu që për 5 dit do të përgjërujnë Kosovën si shtetë në familjen në lirat olimpike. Do të ashojnë pas 5 dit është data 20 dhe do të ashojnë... Po dhe do tjetë Evropiani pëllet një Ukrajinë, një më procedurë, po dhe pesaj që të kam problem, në të më pjesë ati. Farënderit shumë, blerim që ishit edhe ju erdhët nga Gjermania për këtë emision. Farënderit shumë që ishit këtu. Dhe shpesojmë që t'ju shojmë sa më shumë në arenë ndërkombëtare, së bashku edhe me kolegët tanë cilët i kam përcjellur edhe në gjarje të shumë të atë kampionateve botërore edhe ligën e kampionve. Shumë farënderit edhe njerë që ishit prezent. Ishte me ne blerim Uka, fotografi që po lëvon për sportin e Kosovës, po sasërisht për futbolin, për pranimin e FFK-s në organizat më të lartë botëror në UEFA dhe në FIFA. E kalojmë të federatat të cilat shumica për të cilave kanë vendosur që në hapje të vitit 2012 të bëjnë rrëmbëllaksimin e aktiviteteve të tyre për vitin 2011. Federata e karates, volejbolit, tenisit, e ciklizmit dhe bodybuildingut shpallën pra më të mirët për vitin 2011. Të përcjellim kronika të radhazi. Federata Kosovare Karatese ka filluar vitin e ri mjaft seriosisht duke mbajtur sot një seminar për gjyqtar ku ligjëruan antarët e komisionit të gjyqtarve Safet Ramadani, Ymer Rama dhe Ardian Muhadri. Kjo treshe ligjëroi për rregullat e karates me fokus në rregullat e reja që i ka miratuar Federata Botërore e Karates.
Ky është seminari i parë, është aktiviteti i parë i Federatës Karatesë Kosovës. Qëllimi i këtij seminari ka qenë njohja me rregullat më të reja të Federatës Botërore të Karatesë, cilat do të aprovohen që nga në janari këtij viti. Ne sot kemi marrë një seminar dhe kemi njoftu të gjithë referentët e trenerët e klubit për rregullat e reja, ndërsa gjatë tre javëve tashmë do të bëhet edhe licencimi për refer të ri, pra për refer regional, ndim shumëtor dhe refer kombëtar. Në këtë seminar ishin të pranishëm mbi 80 pjesë marës, gjyqtar, trajner dhe garues që në të ardhme ndoshta do të ndajnë drejtësi në për turnet e ndryshëm të karates në për Kosovë. Me të përfunduar seminari, aktiviteti i Federatës së Karates vazhdoj me promovimin e licencës së programit Sport Data, të cilën kjo federat do të apërdor për administratën e saj. Promovimi u bën nga profesori Blerim Regja, kryetari Komisionit për Marrëdhënie me Jashtë pranë kësaj federate. Regja gjithashtu e promovoi edhe web faqen zyrtare të Federatës së Karates, e cila është në funksion tash 2 muaj. Aktivitetet e ditës së sotme përfunduan me ceremoninë e shpalljes së më të mirëve për vitin e kaluar. Ndryshe nga federata tjera në vend, kjo e karatesi zgjodhi laureatët e vitit në